Për mes një shkrimi, Labino Tahiri ka thënë se ditëlindjet e ti janë ato ditë gëzimi, kur së bashko me të tjere ndimojnë njerëzit. Labino Tahiri feston sot 21 vjetorin e lindjes. Subscribe kanalin Shqipfy që të silet reate fundet nga show Bizje Vendor. Nuk e di edhe sa vite të tjera do t'i gëzaj. Qka të ju thëmë për vetën time? Më mirë dini të uronë ju për mua dhe familjen time, se sa vetë onë. Pa dyshëm, ditëlindjet e mija janë ato ditë gëzime kër ne së bashku shpëtojmë jetët të njerëzve dhe kër ne ju bëjmë zgjedhjet nga lotët duke i kthyer në jetë gëzime. Faleminderit, familjes, shoqërisë, meqeve dhe qytetarve ku gjithmonë më mbajnë me motiv të lartë për të quajtur veten gjithmonë shërbëtor i së mirës. Labi juaj, ka shkruar Labi në Facebook.